është të tanë. A je tu kuptu ça je tu thanë? Ti bën punë të pista Ai është idoli jot, që ti don me e zavendësu. Ama ti e ke bë tortën tonde, nga mrena qa ke bë, s'mundesh me e bukuru nga jashtë torta. E kam zbukuru. O zotri, o njeri pa tru, o njeri pa vlerë, o waste man. O të folë për mirë. You're a waste man. Respekte. Si jem tu thonë mu pronari, qa je tu fol? Qa je tu fol? Pronari jot është Noli. Qa do me thonë waste man, ti e din shumë mirë, njeri pa vlerë. Nuk e di. Ti je njeri pa vlerë. Nuk e di. Unë them që ai është pronari jot. Ti po i tregon gjëra që ai ka të vërtetë. Te loja, ai të komandon ty. Aq, ai të çon ty shko këtu, shko këtu. Pse mendon ashtu? Njashtu mendoj unë. Pse mendon ashtu? Njashtu. Jo të ti lojë ma prish ashtu. Unë kur jem tu vepru siç du unë, ti jo, ti mendon se jo, ti jo. mendon se unë jam kaq. Ti vjen në bezdis mu. Po në bezdis se mu ti je pronari. Ti mendon. Normalisht ty ta pëlqen loja ime se Miri është dikush lart këtu te loja. So ti normalisht loja ime të pëlqen se ti mendon Miri ma tregon mu ça me bë ça mos me bë. Ti që të po ti je ushtari e Mirit.